tanë ditën punoj dhe jam online, sense me. Kejve u kaloj, adresa, rrugë, veç vetëm ti gjenë sekondë supi as një minutë. Edhe taksistat i kon pasagjera, i thyrë ish lirë, për ingoj dhe në fund, kurës jam lënë gjysë. Që si tipi jam, nesë, për para jam gutë pak, tash në ndryshe komunikoj si moti fjallë, ka hi, ka dale. Po më nëni që nuk kam kufi, ja? Po normal që nuk ka kufi, me ofertën matë mirë mbot. Zjetë pakon top për vetëm 12.99 euro. Dhe fajl, shkruaj, e lundron e internet, pak kufi, IPKO, fajl shlirë.